Manastiri i Parmës, pjesa 23, Kreu 17. Konti e quante veten si jashtë qeverisë. Pa ta shohim një herë, tha me vete, sa kuaj mund të kemi, si t'i kem dalë hirit sovranit, se kështu do ta komentojnë që të gjithë dorëheqjen time. Bëri bilancin e pasurisë së tij. Kishte hyrë në qeveri me 80.000 franga kapital, po me habi të madhe, pas se pasuria e tanishme, duke llogaritur të gjitha, nuk arrinte as 500.000. Shumë, 20.000 franga të ardhura. Tha me vete, duhet ta pranoj se kam qenë me të vërtet fare i humbur. S'ka borgjez në Parmë që të mos më besoj se kam të paktën 150.000 franga të ardhura, dhe princi në këtë pikë është më borgjesh se kushdo tjetër. Kur të më shohin trok, do të thonë se di ta fshem mirë pasurinë time. Për zotin, thiri, po ndenja kryeministër edhe një 3 muaj kam për ta dyfishuar këtë pasuri. Duke u marrë me këto gjëra, i ra ndërmend i shkruante dukeshës dhe ju përvesh punës me etje të madhe, por që t'i falej dërgimi i një letre në rrethanat e posaçme që qenë krijuar midis tyre, e mbushi plot e për plot me shifra e me llogari. Do të kemi vetëm 20.000 franga të ardhura, i tha, për të jetuar që të tre në Napoli. Fabrizioja, ju dhe unë. Fabrizioja dhe unë do të kemi një kalë shale të dy bashk. Sa po kishte mbaruar se shkruari këtë letër, kur e njoftuan se kisha ardhur prokuror Rasi. E priti me një krenari gati fyese. Ç'është kjo punë, mor zot, i tha. Arrestoni në Bolonjë një komplotist që unë mbroj, po doni t'i prisni edhe kokën, dhe mua nuk më thoni fare. Po, a e dini të paktën emrin e atij që do të më zërë vendin? Do të jetë general Konti, apo do të jeni ju vetë? Rasi mbeti keq. Ai nuk ishte mësuar edhe aq me shoqërinë e lartë, e s'mund ta gjente dot me mend nëse Konti e kishte seriozisht apo bënte shaka. U skuq shumë dhe bërbëliti disa fjalë të mbytura. Konti e vështronte dhe kënaqej pa mas nga turbullimi i tij. Befas, Rasi u shkund dhe, pa qarë kokë fare, thirrri me pamjen e Figaros të kapur në faj nga Almaviva. Për besë, zoti Kont, nuk do të rrita sjell fjalën rrotull me shkëlqësinë tuaj. Çdo të më jepni, po t'ju përgjigjem të gjitha pyetjeve, ashtu siç do t'i përgjigjesh rrëfyesit tim? Kryqin e Shën Pavlit, ky është urdhri i Parmës. Ose para, po të më jepni një arsye për t'ju falur. Më mirë kryqin e Shën Pavlit, se do të më bënte fisnik. Si kështu, i dashur prokuror, akoma i dhën keni një farë rëndësie fisnikërisë son të mirë? Po të kisha lindur fisnik, u përgjigj Rasi me tërë paturpsinë e mjeshtërisë së tij. Familjet dhe të afërmit e gjithë atyre që i kam çuar në litar do të më urrenin, por nuk do të më përbuznin. E mirë pra, do t'ju shpëtoj nga përbuzja, tha Konti. Thomoni ta di, ç'keni ndërmend të bëni me Fabricion? Përbes, princi është vetë në hall të madh e nuk di si të veproj. Ka frikë se, i gënjur nga sytë e bukur të Armidës, më falni për këtë mënyrë të folurit tepër të guximshme, po janë vetë fjalët e princit. Ka frikë pra, se mos i gënjur nga një palë sy të bukur, që e ka ngoditur pak edhe atë vetë, ju vendosni të largoheni, kurse ai vetëm ju ka për punët e Lombardisë. Do t'ju them edhe diçka tjetër, shtoi duke ulur zërin. Ju paraqitet një rast shumë i bukur, një rast që e vlen plotësisht kryqin e Shën Pavlit që po më jepni. Si shpërblim kombëtar, princi do t'ju fal një tokë të bukur me një vlerë prej 600.000 frangash nga vetë pronat e tij, ose një shpërblim prej 300.000 frangash në skud. Por që se pranoni të mos interesoheni për fatin e Fabrizio del Dongos, ose të paktën të mos i flisni për të veç se publikisht. Prisja diçka më shumë, tha Konti. Të mos interesohen për Fabricion, do të thotë ta prish me dukeshën. Ja, pikërisht, këtë thot edhe princi. E vërteta është se ka marrë një inat të tmerrshëm me zonjën Dukesh. Këtu ta themi, këtu ta lëm. Dhe ka frikë se mos ju, si shpërblim që ja prishet me atë zonjë fort të dashur, tani që jenive, i kërkoni dorën e së kushurirës, princeshës Plak Izota, e cila nuk është më shumë se 50 vjeçe.
I ka rënë më të, thiri Konti. Sovrani ynë është me të vërtet njeriu më i holl nga mendja i shteteve të tij. Kontit nuk i kishte shkuar kundër mend të martohej me atë princesh plak. S'do të kishte gjë më të keqe për një njeri që ceremonitë e oborrit e mërzisnin për vdekje. Filloi të lozte me kutinë e duhanit mbi mermerin e një tavoline të vogël pranë kolltukut. Në atë gjest të një njeriu që s'di si të bëj, rasi pa mundësinë e një fitimi të mirë. I shkëlqyen syt. Ju lutem zoti Kont, thiri. Në qoftë se shkëlqësia juaj doni të pranoni ose tokën prej 600.000 frankash ose shpërblimin e të holla, ju lutem të mos zgjidhni tjetër ndërmjetes përveç meje. Marr guximin të shpresoj, vijoj duke ulur zërin, se do të mund t'ja dal në krye që ta shtojë shpërblimin e të holla, ose fundja t'i shtoj tokës që do t'ju jepet edhe një pyll mjaft të rëndësishëm. Në qoftë se shkëlqësia juaj, do të keni mirësinë të tregoheni i ëmbël dhe me takt kur t'i flisni princit për atë çamarrokun që e kanë rrasur brenda, do të ketë mundësi ta ngrem në dukate tokën që do t'ju dhuronte mirënjohja e kombit. Po ju apërsëris shkëlqësisë suaj se princi në këtë moment e urren dukeshën, po ndodhet në një hall të madh. Madje gjen në atë pikë sa, në disa çaste, më zhdukur se do të kishte në një rrethan të fshetë që nuk guxonte të marrëfente. Me një fjalë, këtu mund të gjejmë një minier floriri në qoftë se unë ju shes sekretet e tij më intime, gjë që mund ta bëj fare lirisht, me që të gjithë më quajnë si armikun tuaj të betuar. Fundi i fundit, në është zemëruar keq me dukeshën, ai beson se të gjithë në të tjerët, se ju jeni i vetmi njeri në botë që mund të përfundojë me sukses gjithë përçapjet e fshehta lidhur me zotërimet milaneze. Më lejoni shkëlqësia juaj t'ju përsëris tekstualisht fjalët e sovranit ton, shtoi rasi duke marrë zjarr. Shpeshherë, në renditjen e fjalëve është një fizionomi e tërë që nuk të mund të jepte asnjë përkthim, dhe ju mund të shihni aty gjëra që unë s'jam i Zotit i shoh. Lejoj gjithçka, tha Konti, me mendjen gjetiu, duke vazhduar t'i binte lehtë tavolinës së vogël prej mermeri me kutinë e florin të duhanit. Lejoj gjithçka dhe do të jem mirënjohës. Më jepni dokumente fisnikërie të jetërsueshme, pavarësisht nga kryqi, dhe do të jem më së i kënaqur. Kur flas me princin që të më bëj fisnik, më përgjigjet. Fisnik, një harbut si ti, që të nesërmen do të duhej t'i vijej kyçi i dyqanit. Asnjëri s'do të donte më të merrte titull fisnikërie në Parmë. Por le të kthehemi në çështjen milaneze. S'ka as 3 ditë që princi më tha këto fjalë. S'ka njeri tjetër, përveç asaj Skiles Plak, që të mund ta ndjek fillin e intrigave tona. Po ta përzë, ose po qes se ai do t'i vej pas dukeshës, është njësoj si të pres çdo shpresë për të bërë një ditë shefi liberal e i adhuruar i gjithë Italisë. Kur dëgjoi këto fjalë, Konti mori frymë i lehtësuar. Fabrizioja s'ka për të vdekur, tha me mendje. Rasi s'kishte arritur dot ndonjëherë në jetë të tij të kishte një bisedë intime me kryeministrin. S'mbahej dot nga gëzimi. E shihte se kishte ardhur dita që të mund ta lindte emrin Rasi, emër që ishte bërë në tër vendin sinonimi i gjithçkaje që ishte më e poshtër e më e ndyrë. Vegjëlia ua kishte vënë këtë emër, Rasi, qenëve të tërbuar. S'kishte verse fare pa kohë që disa ushtarë ishin zënë në duel, sepse një nga shokët e kishte quajtur Rasi. S'kishte javë që ky emër fatkeq të mos përmendej në ndonjë sonet therrës e të pamëshirshëm. I biri, student i ri e i pafajshëm, 16 vjeçar, dëbohej nga kafenet vetëm për shkak të emrit që mbante. Pikërisht, kujtimi i zjarrt i këtyre kënaqësive të pozitës së tij e shtyu Rasin të bënte një gaf. Kam një tokë, i tha Kontit, duke afruar karriken e tij pranë kolltukut të kryeministrit. Një tokë që quhet Riva. Do të doja të bëhesha baroni Riva. Pse jo? Tha Konti. Rasi mend fluturoi nga gëzimi. E pra, zoti Kont, po marr guximin të tregohem njeri pa takt. Marr guximin të gjej me mend se ku synojmë dëshirat tuaja. Qëllimi juaj është të fitoni dorën e princeshës, dhe ky është me të vërtet një synim fisnik. Me të bërë i afërmi i tij,
s'kemi më frikë se mos i dilni hirit, e shtini mirë në dorë njeriun ton. Nuk ju afsheh se ai e urren këtë martesë me princesh Zotën, por në qoftë se interesat tuaja ja besohen një njeriu të Zot e të paguar mirë, mund të keni shpresë për t'ia dalë në krye. Kurse unë, baroni im i dashur, nuk e kam atë shpresë. I përgënjeshtroj qysh më parë të gjitha fjalët që mund të thoshin në emrin tim, po ditën që do të përfundohet kjo martesë, duke u plotësuar kështu dëshirat e mia dhe duke më dhënë një pozitë aq të lartë në shtet, do t'ju dhuroja unë vetë 300.000 franka nga të mijat, ose do ta këshilloja princin t'ju bënte një nder, që vetë ju do ta preferonit nga ajo shumë të hollash. Sigurisht, lexuesit do t'i duket si shumë e gjatë kjo bisedë, megjithse ne nuk dham as gjysmën e saj. Ajo zgjati edhe 2 orë të tjera. Rasi u largua nga konti, i çmendur nga gëzimi. Konti mbeti me shpresa të mëdha që të shpëtonte Fabricion dhe më i vendosur se kurrë ndonjëherë tjetër për të dhënë dorëheqjen. Ishte i bindur që kredia e tij kishte nevojë të përtërihej nga prania në pushtet e njerëzve si Rasi dhe General Konti. I prehej shpirti, i kënaqej nga një mundësi që sapo kishte filluar ta shihte me sytë e mendjes për të marrë shpagim nga princi. A mund ta bëj dukeshën të ik? Po dreqi e mori. Pastaj duhet të heq dorë nga shpresa për të qenë mbret kushtetues i Lombardisë. Kjo ëndër ishte qesharake. Princi ishte shumë i zgjuar, por duke ndërruar gjithnjë për këtë, me sy hapur, e dëshironte tani si i marrë. Konti s'mbahej dot nga gëzimi. Tek vraponte për tek dukesha, t'i tregonte ç'kishte biseduar me Rasin. E gjeti derën të mbyllur për të, por tjeri s'kishte guxim t'ia thoshte këtë urdhër, që ja kishte dhënë me gojë të saj vetë zonja e shtëpisë. U kthye i pikëlluar në ministri. Tani, që zhdukur gjithë gëzimin që kishte pasur nga biseda me njeriun e besuar të princit. Duke mos e ndier veten në gjendje të merrej me Gjesendi, ende me shpirt të vrarë, në galerinë e tij të tablove, kur pas ndonjë çerekore, mori një posull të shkruar në këtë mënyrë: Me që është e vërtet, miku im i mirë dhe i shtrenjtë, se ne tani nuk jemi më veç se miq, duhet të vini të më shihni vetëm 3 herë në javë. Pas 15 ditësh, do t'i kufizojmë këtë vizita, gjithnjë aq të dashura për zemrën time, në 2 për çdo muaj. Në doni të ma bëni qefin, përhapeni sa më shumë këtë farprishjeje në mes tonë, dhe në doni të ma ktheni gati gjithë dashurinë që pata një kohë për ju, zgjidhni e zini një mikesh tjetër. Sa për veten time, kam ndërmend të dëfrej sa më shumë. Do të dalë gjithnjë në shoqëri, e mbas e gjej edhe në një njeri të mençur, që të ditë më bëj t'i harroj fatkeqësitë e mia. Padyshim, si mik, do të keni kudoherë vendin më të mirë në zemrën time. Po nuk dua të më thonë se përçapjet e mia janë diktuar nga urtësia juaj. Sidomos, dua që të dihet mirë se unë kam humbur çdo ndikim mbi vendimet tuaja. Me një fjalë i dashur Kont, besomeni se ju do të jeni gjithnjë miku im i shtrenjtë, por kur asgjë tjetër më shumë se kaq. Ju lutem, të hiqni çdo shpresë për ndreqje e të mos ushqeni asnjë mendim se mund të rifillojmë. Ka marrë fund çdo gjë në mënyrë fare të prerë. Miqësia ime s'do t'ju mungoj kurrë. Ky grusht i fundit që tepër i rënd për kurajen e Kontit. I bëri një letër të mirë princit për të kërkuar dorëheqjen nga gjithë detyrat e tij, dhe ja drejtoi dukeshës me lutje që ajo ta çonte në pallat. Pas një cop here, letra ju kthye grisur më katërsh. Në një cop të bardhë të letrës, dukesha kishte dënjuar të shkruante: Jo, 1000 herë jo. Do të ishte vështirë ta përshkruanim dëshpërimin e ministrit të shkret. Ajo ka të drejtë, e pranoj, thoshte e stërthoshte me vete. Heqja e fjalëve, procedurë pa drejtë që e bëra me dashje, është një fatkeqësi e tmerrshme. Mund të ketë si pasojë vdekjen e Fabricios, e cila do të shkaktonte vdekjen time. Me zemër të vrarë, Konti, që nuk donte të paraqitej në pallat para se të thirrej prej princit, shkroi me dorën e vet dekretin që e emëronte Rasin kalorës të urdhrit të Shën Pavlit,
dhe I jepte fisnikërinë e jetës sueshme. Këtij dekreti I shtoi një raport gjysmëfaqeje, ku I parashtronte princit arsyet shtetërore që këshillonin të merrej kjo mas. Ndjeu një farë gëzimi të hidhur tek bënte 2 kopje të këtyre dokumenteve. Njërën ja dërgoi dukeshës. Vriste mendjen e humbiste në pandehma. Përpiqej të gjente me mend se cili do të qenë në të ardhmen plani I veprimit I gruas që ai e dashuronte. As ajo vet nuk e di, tha me vete. Vetëm një gjë është e sigurt. Po mori vendim për diçka, ajo nuk ndërron mendje pastaj, sikur ç'të bëhet. E tha dhe mori fund. Kishte pastaj diçka që ja shtonte hidhërimin. I dukej sikur dukesha si kishte asnjë faj dhe nuk e qortonte dot për asgjë. Më bëri një nder të madh duke më dashuruar, mendoi ai. Tani nuk më dashuron më, pas një faji të pavullnetshëm vërtet, po të tillë që mund të ketë një pasojë të tmerrshme. S'kam asnjë të drejtë të ankohem. Të nesërmen në mëngjes, Konti mori vesh se dukesha kishte filluar të dilte në shoqëri. Mbrëmjen e fundit ishte dukur në të gjitha shtëpitë që prisnin. Si do të bënte ai sikur të takohej me të në ndonjë sallon? Si do t'i fliste? Me ç'ton do t'ia drejtonte fjalën? Dhe a do të mund të mos I fliste? E nesërmja qenë një ditë e përzishme. U përhap fjala se Fabricioja do të ekzekutohej dhe kjo e tronditi tërë qytetin. Shtonin se princi, duke marrë parasysh se I dënuari, që nga një derë e madhe, kishte dënjuar të lëshonte një dekret që t'i pritej koka. Unë e vrava, tha Konti me mendjen e tij. S'më mbetet më sy e faqe të kërkoj që ta shoh dukeshën. Me gjithë këtë arsyetim kaq të thjesht, ai prapse prap u paraqit 3 herë te porta e dukeshës. Ç'është e vërteta, shkoi në këmbë që të mos e vinte re njeri. I dëshpëruar siç ishte, pati madje guximin t'i shkruante. E kishte thirrur 2 herë rasin, po ky si ishte bërë I gjallë. Ai Laro po më tradhton, mendoi Konti. Të nesërmen, 3 lajme të mëdha tronditën shoqërinë e lartë të Parms, e madje edhe borgjezinë. Ekzekutimi I Fabricios flitej se ishte kreti I sigurt, dhe si plotësimi I çuditshëm I lajmit të parë, vinte lajmi I dytë. Dukesha nuk tregohej aq fort e dëshpëruar. Me sa dukej, nuk I vinte shumë keq për dashnorin e saj të ri. Megjithatë, ajo dinte të përfitonte me një art shumë të stërhollë nga zbetësia e shkaktuar për një sëmundjeje mjaft të rëndë që kishte pasur pikërisht në kohën kur ishte arrestuar Fabricioja. Në këtë hollësi, borgjezët e njihnin fort mirë zemrën e ftohtë e pa ndjenjat e një zonje të oborrit. Sidoqoftë, sa për sy të botës, e si një farë therorie ndaj kujtimit të Fabricios, dukesha e kishte parë të udhës ta prishte me Kont Moskën. Çfarë imoraliteti, shfrynin jansenistët e Parmës. Mirë po, gjë e pabesueshme, duke sikur dukesha ishte gati t'u avinte veshin fjalëve të ëmbla të rinjve më të bukur të oborrit. Midis gjërave të tjera të çuditshme, vihej në dukje se ajo ishte treguar shumë gazmore në një bisedim me Kont Baldin, dashnorin e tanishëm të markezës Raversi, dhe e kishte ngacmuar shumë për vizitat e tij të shpeshta në Velej. Borgjezia e vogël dhe populli ishin të zemëruar për ekzekutimin e Fabricios, që ata njerëz të thjesht ia vishnin xhelozisë së Kont Moskës. Edhe shoqëria e oborrit merrej shumë me Kont Moskën, po vetëm që të tallej me të. Lajmi I tretë, me rëndësi që përmendëm më lart, nuk ishte tjetër të vërtet veç se dorëheqja e Kontit, që të gjithë talleshin me atë dashnor qesharak, I cili, në moshën 56 vjeçe, sakrifikonte një pozitë madhështore nga hidhërimi se ishte braktisur nga një grua pa zemër, një grua që e kishte tradhtuar prej shumë kohësh, duke u dashuruar me një djalosh. Vetëm kryepreshkopi u tregua njeri me mend, ose më mirë, njeri me ndjenja, dhe e kuptoi se nderi nuk e lejonte Kontin të mbetej kryeministër në një vend ku, pa u këshilluar fare me të, do t'i prisnin kokën një të riu që ai e mbronte. Lajmi I dorëheqjes së Kont Moskës e shëroi nga cërma general Fabio Kontin, siç do të themi më poshtë kur të flasim
Se si e kalon të kohën në fortesë, Fabrizioja i shkret, ndërsa gjithë qyteti pyeste se kur do ta ekzekutonin. Ditën tjetër, Konti e pa sërish Brunon, njeriun e besuar që kishte dërguar në Bolonjë, pothuaj në një mendje me dukeshëm. Brunoja kthehej pikërisht nga ai qytet ku s'kishte zbuluar dot asgjë, se kishte gjetur dot Ludovikun, të cilin podestai i Castelnuovos e mbante të mbyllur në burgun e vendit. Do t'ju nis prapër në Bolonjë, i tha Konti Brunos, sigurisht që, dukeshës, i pëlqen gjithnjë të dijë hollësitë e fatkeqësisë të Fabricios. Drejtoju një brigadierit të xhandarmarisë që komandon stacionin e Castelnuovos. Ose jo, më mirë jo, thiri Konti, duke ndryshuar mendje. Nisuni me njëherë për në Lombardi dhe jepuni të holla pa u kursyer gjithë korrespondentëve tanë. Qëllimi im është që nga të gjithë këta njerëz të kem raporte sa më inkurajuese. Siç e kuptoi mirë qëllimin e misionit të tij, Brunoja filloi të shkruante letër kredencialet e duhura, ndërsa Konti po i jepte udhëzimet e fundit njeriu të tij të besuar. Mori një letër false sa më zbëhej, po të shkruar shumë mirë, thua se një mik i shkruante mikut të tij për t'i kërkuar një nder. Miku që shkruante nuk ishte tjetër veç se vetë princi. Me që i kishte dëgjuar veshi fjalë për dorëheqjen, i lutej e i stërlutej mikut të tij, Kont Moskës, që të mos largohej nga kryeministria. Këtë ja lypte në emër të miqësisë dhe të rreziqeve të Adheut, dhe ja urdhëronte si sovrani i tij. Shtonte se me që mbreti i kishte vënë në dispozicion të tij 2 kordone të urdhit të vet, njërin po e mbante për vete dhe tjetrin ja dërgonte kontit të tij të dashur Moska. Nga ky hyjvan më vinë të gjitha të këqijat, thiri konti i gjindosur përpara Brunos së çuditur. Dhe kujton se do të mund të më gënjej me po ato fraza hipokrite që i kemi rregulluar aq herë së bashku për të kapur në grep ndonjë leshko. Nuk e pranoi urdhrin që i dhurohej dhe, në përgjigjen e tij, i foli për shëndetin, sikur ky shëndet i linte fare pak shpresa që të mund të duronte ende për një kohë të gjatë punën e rëndë të kryeministrit. Konti ishte gjindosur. Pas një çasti, lajmëruan se kishte ardhur prokuror Rasi. Ministri i u soll me përbuzjen më të madhe. Bukur besa, me që ju bëra fisnik, ju po filloni të më mbani hundën për pjetë. Përse nuk e ardhët dje të më falenderonit, si që kishit për detyrë të domosdoshme, zoti Harbut? Por Rasi s'donte t'ja dinte nga sharjet. Ai qëndronte përmbi to. Ky ton ishte po ai me të cilin e priste çdo elit princi. Mirë po, ai donte që të ishte baron dhe u shfaqsua mjaft mirë, gjë që ishte shumë e lehtë. Dje, princi më mbajti të gozhduar gjithë ditën në një tryez. S'mundte të dilja nga pallati. Lartësia e tij më vuri të kopjoja me shkrimin tim të keq një tokë shkresash diplomatike kaq bajate e boshe, saqë besoj me të vërtetë se ai s'kishte tjetër qëllim, veç se si të më mbante të mbyllur aty. Kur më në fund, aty nga ora 5, gjysmë i vdekur nga uria, munda të dilja. Më dha urdhër të shkoja menjëherë drejtë në shtëpi dhe të mos dilja e zhderës tëra të mbrëmje. Dhe me të vërtetë, pash 2 nga spionët e tij personal, që unë i njoh fort mirë, të kesnin poshtë lart në rrugën time, gjerë në mes të natës. Sot në mëngjes, sa më parë që munda, porosita një karrocë që më solli gjerë te dera e katedrales. Zbrita nga karroca fare me ngadalë. Pastaj, duke shpejtuar hapin, ka përceva kishën dhe ja, ku erdha këtu. Shkëlqësia juaj në këtë çast, jeni njeriu të cilit dëshiroj t'i pëlqej më tepër se kujdo tjetër në botë. Këtë e dëshiroj me zjarrin më të madh. Kurse unë, zoti Palaço, nuk mund t'ju besoj këtyre përrallave që po kurdisni. Pardje, nuk deshët të më flisnin për Fabricion. Unë i respektova skrupujt dhe betimet tuaja që kanë të bëjnë me të fshetën, ndonë se betimet para një njeriu si ju nuk janë shumë veç se mjete disfate. Sot dua të vërtetën. Që janë ato fjalë që sharake se gjoja do të dënohet me vdekja e djalosh, si vrasës i aktorit komik Gjileti? Askush nuk mund t'ju informoj më mirë se unë për këto fjalë, sepse vetë unë i kam hapur me urdhër të sovranit. Dhe tani,
më shkon mendja se ndofta që të mos më linte t'ju njoftoja për këtë çështje, pa më mbajtje të gozhduar gjithë ditën e djeshme. Princi, i cili e di që s'jam i marr, nuk mund ta vinte në dyshim se unë kisha për të ardhur t'ju asillja kryshin tim, duke ju lutur që të ma vinit në thilen e jakës. Lërini fjalët e tepërta, thiri ministri. Padyshim, princi do të ishte shumë i kënaqur të kishte një vendim me vdekje për zotin Del Dongo, po sikundër e dini, sigurisht nuk ka veç se një dënim me 20 vjet burgim me pranga, që ai e ktheu qysh të nesërmen e vendimit në 12 vjet burgim në fortesë, me agjërim buke ujë të premteve dhe në ditët e tjera të caktuara nga feja. Pikërisht sepse e dija këtë dënim me burg të thjesht, pa u tremba nga fjalët e përhapura në qytet se gjoja do të ekzekutohej për së shpejti. Më kujtohet vdekja e Kont Palancës, që ju ditë ta fshihnit aq bukur si ndonjë prestigjitator i vërtet. Ja, atëherë duhet ta kisha marrë kryshin, thirri Rasi, pa e humbur fare të ruan. Duhet të kisha ditur ta kapja rastin për flokosh, ndërsa e kisha në dorë njeriun që e dëshironte shumë atë vdekje. U tregova fare i humbur atëherë dhe në marrë guximin t'ju këshilloj të mos më ngjani mua sot, e bëj pikërisht i shtyr nga përvoja ime e hidhur. Ky krahasim ju duk shumë i ndyrë Kontit, i cili mezi e mbajti veten që të mos e zinte Rasin me shkelma. Para së gjithash, filloi prap Rasi me logjikën e një juristi dhe me sigurinë e përsosur të një njeriu të paturpshëm që s'do t'ja di nga asnjë sharje dhe fyrje, as që mund të bëhet fjalë për ekzekutimin e të lartpërmendurit Del Dongo. Princi nuk do të guxonte, ka ndryshuar shumë kohët. Unë të paktën, fisnik dhe me shpresë të bëhem barone hirin tuaj, nuk do të ndihmoja as pak. Tani, siç e dini fare mirë shkëlqësia juaj, xhelati nuk mund të marrë urdhra nga njëri tjetër përveç meje. Dhe ja ku ju betohem, kalor si Rasi, nuk do të jap kurrë një urdhër të tillë kundër zotit Del Dongo. Dhe do të bëni mirë, i tha Konti, duke vështruar nga kokat e këmbët me sy të rrept. Të merremi vesh ama, filloi prap Rasi me një buzëqeshje. Unë përgjigjem vetëm për vdekje zyrtare. Tani, në qoftë se zoti Del Dongo vdes, të themi nga koliti, besoj se mua nuk të më hidhni ndonjë faj. Princi, nuk e di përse, e ka marrë shumë inat San Severinën. 3 ditë më parë, ai do të kishte thënë dukeshën, po si të gjithë në qytet, edhe ai e kishte marrë vesh që ajo e kishte prishur me kryeministrin. Kontit i bëri përshtypje të madhe mos përmendja e titullit nga një gojë e tillë, dhe sikush mund ta marrë lehtë me mend se çfarë kënaqësie i shkaktoi një gjë e tillë, e vështroi Rasin me një sy plot urrejtje të thellë, sikur donte ta hante. Ëngjëlli im i dashur, tha me mendje, nuk mund të ta tregoj më mirë dashurinë time, veç se duke ju bindur verbërisht urdhrave të tu. Nuk do t'ju afshe, i tha ai Rasit, se nuk interesohem edhe aq shumë për tekat e ndryshme të zonjës Dukesh. Sidoqoftë, me që ajo më paraqiti atë kokkrisurin Fabrizio, të kishte qëndruar më mirë atje në Napoli e të mos vinte këtu të na ngatëronte punët tona. Kërkoj me ngulm që të mos ekzekutohet sa jam unë në qeveri, dhe jam gati t'ju jap fjalën e nderit se do të jeni baron brenda 8 ditëve, si të ketë dalë ai nga burgu. Në këtë rast, zoti Kont nuk do të jem baron veçse pas 12 vjetësh të mirë, se princi është gjindosur dhe urrejtja e tij për dukeshën është aq e fortë sa ai përpiqet ta fsheh. Lartësia e tij është shumë i mirë e ç'nevojë ka ta fsheh urrejtjen e vet, gjersa kryeministri i tij nuk e mbron më dukeshën. Vetëm se nuk dua të më akuzojnë për poshtërsi, e sidomos për xhelozi, e kam sjellë unë dukeshën në këtë vend, dhe po qese Fabrizioja vdes nga ai burg, ju s'keni për të qenë baron. Jo vetëm kaq, por ndoshta mund të hani edhe ndonjë thik pas kurrizit. Por le t'i lëm këto gjëra pa rëndësi. Puna është se bëra llogarinë e pasurisë sime dhe pash se mezi arria në 20.000 franga të ardhura. Për këtë arsye, kam ndërmend i paraqes me shumë përullësi dorëheqjen time sovranit. Kam shpresë se mund të më marrë në shërbim mbreti i Napolit. Ai qytet i madh do të më falë argëtime e zbavitje për të cilat kam nevojë në këtë çast.
zbavitje që sigurisht nuk mund t'i gjejë një vrim si Parma. Nuk do të qëndroj këtu, veç se në rast se ju të më mbaroni punën që të martohem me princeshën Nizota. Bisedimi zgjati shumë, ndërsa rasti po ngrihej, konti i tha me një ton fare të ftohtë. Ju e dini që thonë se Fabrizio ja më mashtronte, në këtë kuptim që ishte një nga dashnorët e dukeshës. Këtyre fjalëve unë nuk u besoj as pak dhe as të pranoj një gjë të tillë, dhe që t'i përgënjeshtroj, dua që ju t'ia dorëzoni këtë qese Fabricios. Po zoti kont, i tha rasti i trembur duke vështruar qesen. Këtu është një shumë tepër e madhe dhe rregulloria për ju i dashur mund të jetë tepër e madhe. Filloi përsëri konti duke treguar për buzjen më të thellë. Një borgjes si ju, që do të donte t'i dërgonte të holla një miku të tij në burg, do të pandehete se po shkatërohej, po t'i jepte 10 zekina, kurse unë dua që Fabricioja t'i marrë këto 6.000 franga, dhe sidomos që pallati të mos e marrë vesh në asnjë mënyrë. Me që rasti i tmerruar deshi të kundërshtonte, konti ja mbylli derën më përpara hundës duke humbur durimin. Ca njerëz si ky, tha me vete, nuk e shohin pushtetin veç se prapa arrogancës. Si tha kështu, ky ministër i madh bëri diçka aq sharake sa na vjen në rënd ta përshkruajmë. Rendi të merrte në zyrën e tij një portret në miniaturë të dukeshës dhe e mbuloi me të puthura të zjarrta. Më fal, o ëngjëll i dashur, thiri, që nuk e flaka nga dritarja vet me duart e mia, atë Laro, që guxoi të fliste për ty me një ton familjariteti, por në veproj me tërë këtë durim, e bëj që të bindem. Ai s'ka për të humbur asgjë, po priti. Pas një kuvendimi të gjatë me portretin, kontit, me shpirtin hel me vrerë, i shkrepi të bënte një veprim që sharak, të cilit ju përvesh me njëherë si ndonjë fëmijë që si pritet. Urdhëroi t'i sinde një uniform të stolisur me të gjitha dekoratat dhe shkoi t'i bënte një vizitë princeshës së vjetër Rizota. Konti nuk i që paraqitur kurrë në jetë të tij kësaj princeshe, vedse me rastin e Krishtlindjes. E gjiti të rrethuar nga një tufë e madhe qenësh, të nisur e të stolisur. Kishte vënë madje edhe brilantet, sikur të ishte gati për të shkuar në obor. Me që konti shfaqi druajtjen se mos kishte ardhur në një kohë të papërshtatshme, se me sa dukej lartësia e saj kishte për të dalë, lartësia e saj ju përgjigj ministrit se një princeshë e Parmës i detyroi vetes të që e veshur gjithnjë kështu. Për të parën herë, pas fatkeqësisë së tij, kontit i erdhi për të qeshur. Bëra mirë që erdha këtu, mendoi, dhe duhet ja bëj propozimin që sot. Princesha mend fluturonte nga gëzimi për këtë vizitë të një njeriu kaq të dëgjuar për mençurinë e tij, për vizitën e një kryeministri, e shkreta në nole, nuk ishte mësuar as pak me të tilla vizita. Kontja filloi me një hyrje të shkafët lidhur me distancën e pamas që do t'i ndaj kur do herë antarët e një familje mbretërore nga një fisnik i thjesht. Duhet bërë një dallim, tha princesha. E bia e një mbreti të Francës, për shembull, s'ka asnjë shpresë se mund t'i arrijë në fron, por në familjen e Parmës punët qëndrojnë ndryshe. Për këtë arsye, ne Parmens duhet të mbajmë gjithmonë një farë dinjiteti për sa i përket paraqitjes sonë të jashtme, dhe unë, princeshë e varfër, kështu siç më shihni, nuk mund të them se është krejt e pamundur që një ditë ju të jeni kryeministri im. Ky mendim, saqesharak, aq edhe i papritur, i fali kontit të gjor edhe një çast tjetër gazit të vërtet. Kur u largua nga pallati i princeshës, që ishte skuqur shumë kur kishte shfaqur dashurinë, kryeministri ky takoi një lajmës të pallatit. Princi e thërriste me urgjencë. Jam i sëmur, i tha kryeministri, i kënaqur që i jepej mundësia të sillej pandrejshmërisht me sovranin e tij. Ju s'më lini gjë pa bërë, thiri me mend si i gjindosur, dhe pastaj doni që t'ju shërbej. E jo, duhet ta dini mirë o princi im, se në këtë shekull nuk mjafton të kesh marrë pushtetin nga Zoti. Duhet shumë zgjuarsi dhe karakteri fort që të mund të jesh despot.
Si e përsolli lajmësin e pallatit, shumë të skandalizuar nga shëndeti i plot i këtij të Samuri, kontit ju duk shumë për të zbavitur, të shkonte dhe të takonte dy abortarët që ndikonin më tepër se kushdo tjetër mbi general Fabio Contin. Ajo që e bënte të dridhej kryeministrin, duke i hequr çdo kuraj, ishte sidomos fakti që guvernatori në Fortesës e akuzonin se një herë pas këshhequr qafe një kapiten, armik të tij personal, me anën e ujësit të Perugias. Konti e dinte se, qysh prej 8 ditësh, dukesha kishte derdhur shumë të çmendura për të bërë për vete shumë njerëz në Fortesë, po pas mendjes së tij, kishte fare pak shpresë suksesi. Gjithë syt ishin ende tepër të hapur. Nuk do t'i tregojmë lexuesit gjithë orvatjet e kësaj gruaje fatkeqe për t'i blerë njerëzit e për t'i bërë për vete. Ajo ishte e dëshpëruar, s'kursente asgjë, dhe në këtë punë e ndihmonin plot njerëz të besimit, të çdo lloji e kategorie. Por në oborret e vogla despotike, vetëm një gjë ndoshta bëhet me kujdesin më të madh, dhe kjo është roja e të burgosurve politik. Ari i dukeshës s'pati tjetër efekt, veç atij që nga Fortesa dëbuan 8 apo 10 njerëz të çdo grade.